Prokuroria e përgjithshme i është përgjigjur zyrtarisht Partisë Demokratike, e cila një ditë më parë e akuzoi atë se ishte në funksion të Edi Ramës dhe se nuk po hetonte rastin e Valdrin Pietrit. Në përgjigje të shkresës së dërguar nga Selia Blu në datë 13 gusht, prokurori Adnan Xholi shpjegon Partisë Demokratike të gjitha etapat e ndërmarra nga organi i akuzës, duke nisur që nga regjistrimi i kërkesës së Partisë Demokratike për një verifikim të detajuar për Valdrin Pietrin, administrimin e formularit të vetë deklarimit të Pietrit, e deri tek marrja e gjurmëve të gishtave dhe dërgimi i shkresave në të gjitha institucionet në Shqipëri dhe jashtë. Për sa i përket procedurës së verifikimit jashtë territorit të Shqipërisë, më datë 6 gusht 2019, Prokuroria e përgjithshme ka dërguar pranë Drejtorisë së Bashkëpunimit dhe Koordinimit Ndërkombëtar pranë Drejtorisë së Policisë së Shtetit, si dhe pranë Ministrisë së Drejtësisë kërkesën për verifikim të mëtejshëm nga autoritetet e drejtësisë italiane, duke ju kërkuar këtyre të fundit vënje në dispozicion të çdo lloj vendimi penal të dhënë nga gjykata, vendim për masa sigurimi personale apo vendime dëbimi në emër të shtetasit Valdrin Pietri. Në fund të përgjigjes, Prokuroria e përgjithshme garanton Partinë Demokratike se në zbatim të gjitha afatave ligjore do t'u komunikojnë rezultatet e të gjitha verifikimeve të kryera në drejtim të Valdrin Pietrit.